Portreti I Jezusit nga Dhjata e Re. Kush është ky, athu, që edhe era dhe deti I biden? Në ato ditë, erë Gjon Pakzori që predikoi kënë shkretinën e Judes, tu I thanë, pendohuni, se metnia e cilit po afron. Dhe a I shkoj ke Jeruzalemi dhe të tanë Judeja, si edhe krejt krahina Jordanis, dhe pakzoheshin prej ti, në lumin Jordan të I rrëfyje mkatet e veta. Predikoj këtu I thanë, një ma I fuqishëm se unë po vjen mas meje, cilit unë nuk jam I Zoti më unë që mi jazgidh rrypat e sandaleve. Unë ju kom pakzu me ujë, po a I kam ju pakzu me frymën e shejt. Dhe nodhi që në ato dit erë Jezusi pe Nazaretit Galiles dhe u pakzu pe Gjonit lumin Jordan. Dhe me njëherë, si dul pe ujë, a I pa që jetë e hapen dhe frymën të ishdyp mi ta si një plum, një zajen nga që jetë. Ti e biri im I dashur, te ti kam gjithë knasi. Vetë Jezusi, kur nisi veprën e vetë ish rreth 30 vjeç. A ish që shmendohet I biri Jozefit, biri Elit. Masi e përgosën Gjonin, Jezusi e në Galile dhe predikoi ke lajmin e mirë të Perëndis. Koha u plotësu thekë ai. Mretnia e Perëndis po afron. Pendohuni dhe besoni lajmin e mirë. Tu I kalun nga detit Galiles, a I pa Simonin dhe Andren, vllaun e Simonit, që po I hidhshin rjetat det, se ata ishin peshkatar. Jezusi ju tha, hajdini mas meje, e kam ju bë peshkatar njerëzish. Ata I lanë me njëherë rjetat dhe I shkuën mas. Tu I shku pak ma të tje, a I pa Jakobin të bijin e Zebedeut dhe Gjonin, vllaun e tij, cilët po I nreshin rjetat në bark. I thiri me njëherë dhe ata lanë bark baben e tyre Zebedeun me argatët dhe I shkuën mas. Hynë Kapernaum, pa u vanu, të shtunën a I hinin sinagoge filloj me I mësu njerëzit. Ata mrekulloheshin me mësimin e tij, se I mësoj ka ata si ai që ka autoritet dhe jo si skribet. Po në atë kohë, sinagogën e tyre ish një njeri me frynë pa pastër, që bërtiti e tha, çfarë punë kiti me ne, o Jezus I Nazaretit? Ki arë me na shkatru? Nëse kush je I shejti I Perëndis? Jezusi e qërtoj të I thanë, heshte dit pejtina. Fryma e pa pastër, mas je shkuni fort, lëshoj një brit madhe dhe dul pejtina. Të tanu mahnitën ashtë shumë sa, filluan me vetë që shoqin të I thanë, çka mundet me kanë kjo, thu? Një lloj I ri mësimi me autoritet? A ju e purën dhe frymet pa pastre ato I binden? Lajmi për ta u përhap me njëherë ku do në marë krahin në Galiles. Kur dulen për sinagoge, hynë bashkë me Jakobin dhe Gjonin në shpinë e Simonit e të Andres. E vjera Simonit po degje me ethe, dhe ata I folen Jezusit me njëherë për ta. A ju afru dhe ngriti të e marë për dore. Ethet ju hjeken dhe ajo filloj me ju shërby. Kur ishtu I të ru, masi pro e dili, I aprun Jezusit e tanë ata që ishin smut, si dhe ata që ishin të pushtuan pe I demonëve. I tanë qyteti ish mbledhët e dera. A I shërojke që vujshin pe I smunjeve të ndryshme. Largoj shumë demon dhe nuk I lëke me folë se ata e dishin kush ish ai. Heret nadje, pa dal drita e dilit, Jezusi u qu dul pe shpije dhe u largu në një vend shkret ku po lutej. Simoni, si dhe ata që ishin me ta, shkun me I lyp. Kur e gjetën I thanë, te tanë po të lypin. A ju tha, shkojmë diku tjetën katunet për rreth, që me prediku edhe atje se për që ata kam dalë. E shëtiti tanë Galilen, të I predikuan sinagogat e tyne dhe të I largue demonet. Të a I shkoj një gërbulur, që ju lutë të I ranë guj
dhe i tha: "Me dasht, ti mundesh me më pastru." Të ju ardhë keq për ta. Ai zgati dorën e preki dhe i tha: "Po duhe, kofshi pastru." Dhe me njëherë gërbula ju largu dhe a ju pastru. Si e paralajmëroi rrept, e qiti me njëherë jashtu i thanë: "Shiko, mos i thuj gja kërkuj, po shkoj e tregoj priftit dhe si dëshmi për ata, sill për pastrimin tan ato që ka porosit Mojsiu." Po ai si dul, filloi me fol gjithka të e përhap kaq shumë lajmin, sa që Jezusi nuk mujti me hy ma hap të atë qytet, por rrike jashtë vendet e shkreta. Po prap, ta i vishin njerëz pejt 4 anëve. Mas disa ditve, kur hyni prap në Kapernaum, unë dëgjuar fjalë që ai ishte në shtëpi. Aq shumë më lodhen, sa që nuk ish ma vend bilas para derës. Ai u predikoi ke fjalën. Disa erdhën të japrunit paralizuam që e ma ishin 4 vetë. Po masi nuk më ishin me japru për shkak të njerëzve, shpluan kulën ku ishaj dhe si e hapën i qarë, e ungjen poshtë hasër ku degje i paralizumi. Jezusi tu e pa besimin e tyne, i thatë paralizumit: "Birë, mëkatet e tua tu kanë falë." Por aty ishin ungjë edhe disa nga skribet që mendojshin në zemrat e tyne: "Pse po flet kështu ky? Ai po thot blasfemi. Kush veç Perëni se vetëm mundet me fal mëkate." Jezusi si e mor vesh pe frymës ti se çka po mendojshin ata në mes veti, u tha: "Pse i menoni këto gjana në zemrat tuaja? Cila është ma e lehtë? Mi thanë paralizumit, mëkatet e tua tu kanë fal, apo mi thanë, qo me rehasën tënë dhe hec?" Po që ta merrni vesh se biri njeriut ka pushtet mi tokë për me fal mëkate, i thatë paralizumit: "Po të tham, qo me rehasën tënë dhe shkon në shtëpi." Ajo ngrit, mor me njëherë hasën dul jashtë para tanve, sa që tanë mrekulluan dhe livduan Perënin të i thanë: "Kështu nuk kena pa kur në i herë." Jezusi shkoj prap në atë detit. Gjithë njerëzit i shkojshin të ai dhe ai mësojke. Tu i kalu e pa levin të bien Alfeut të ungjën në banakën e të gamlesit dhe i tha: "Me ndiq." Ajo ngrit dhe i shkoj mas. Dhe nodhi që kur ai ish ungjë për me hangër në shtëpinë e levit, shumë të gamles dhe mëkatar ishin ungjë në sofër me Jezusin dhe në zanst e tij. Se ata që i shkojshin mas ishin shumë. Kur skribet dhe farizejt e pan ata të i hangër buk bashkë me të gamlesit dhe mëkataret, filluan me i thanë zanzve të tij: "Qa është kjo? A i po hanë bashkë me të gamlesit dhe mëkataret?" Jezusi kur i ndëgjoj këto ju tha: "Nuk ka nevoj për mjek ata që janë shnosh, po ata që janë smut. Nuk o marrë t'i thras pendim të drejtit, po mëkataret." Njëherë tjetër ai hyni në sinagogë ku ishin një njeri që ju kishte tha dora. Ata po e venerojshin kohë se ai ka mushëru ata në ditën e shtunë për me fajsu. Jezusi tha njëri që e kishte dorën e thame: "Ngritu e rrinë mes." Mos e ne ju tha atyne: "Çka pranon ligji të shtunave? Me ba mirë apo me ba keq? Me pështu jetë apo me vra?" Po ata nuk banë za. I shikoj për rreth me jëllim dhe të nini të shtim të madhë për zemën e tyne të ngurt, i tha ati njerit: "Shtrije dorën." A e shtrini dhe dora ju për ti krejtësisht. Farizejt dulën dhe me njëherë bashkë me herodianët thuren planin kundër ati qysh me vra. Po Jezusi bashkë me nxënësit e vet u larguan nga detit. Një turme madhe pe Galileje shkoi mas. Kishte edhe pe Judeje, pe Jeruzalemi, pe Idumeje, ashtu edhe për te Jordanit të rreth Tirit e Sidonit. Një turme madhe njerëzish, kur i ndëgjuan të gjitha ato që i bëjke, erdhën te ai. Ai u tha nxënësve të vet që për shkak të njerëzve me bagatin i bark për ta se mos po e shtypshin. Se ai kishte shëruar shumë njerëz
kështu që të tanë që kishin smuje, shtyheshin përpara mita për me prek. Kur frimet e papastra shishin, i bishin nërka me bërticin të i thanë, ti e biri për e nisë. A i qërtoj ke rep për mos mos bulu ku shish. Masanej, unë gjithë nalë malë dhe i thiri ata që deshti. Ata i erdhen. A i caktoj 12 cilët i emnoj apostuj, që të rishi me ta dhe t'i dërgonte për me prediku dhe të kishin fuqi për me largu demonet. Shkojnë në Nazaret ku ish rrit, dhe si ma zakonit vet, ditën e shtu unë hynin sinagog dhe unë ngrit për me ledzu. I dhan librin e profetit Isaja, dhe si e qeli, e gjithë ven ku i shkru. Fryma e Zotit ashtë mi mu. Sa im ka vajosër me ju prediku unë gjillin fukarave. Ka dërgu për me shpal lirimin e robve, për me au këthy ditën e syve qorave, për me shqirut shtypunit, për me prediku vitin e hirit Zotit. Mas i pështolli librin, ja kthej shërptojt dhe unqë. Të tanë sa ishin sinagog janë ngullen sytë, dhe a i filloj me ju thanë, sot u përmbush ky shkrim si që po e ndëgjoni. Masënej, a i përshkoj qytete ka tunë të i prediku dhe të i shpal lajmin e mijet me të njëse për e njësë. Me ta ishin edhe 12, si dhe disa gra që ishin shërua për frimeve të liga dhe smundjeve. Maria e qujtën Magdalena, pe cilës kishin dalë 7 demon, Johana, e shoqi akuzës administratorit të Herodit, Suzana e shumë të tjera cilat i ndihmojshin ata me të arën të veta. Filloj prap me i mësu njerëzit nga detit. Turma që u mblën nga ti, i shka që madhe sa që ati ju dash me hyp e me nejt unë në barë nga deti. Po krejt turma rike në tokë nga detit. A ju mësoj ke shumë sene me shembuj dhe në mësimin e ti ju thejke. Dëgjoni, ja, një bujk dur me mjell. Dhe kur e hidh ke faren, një pjesë ra anash rrugës dhe shkuën zëq dhe e përgan. Një pjesë tjetër anë gurisht, ku nuk ish shumë dhe ato bin me njëherë se dheu nuk ish shumë i thellë. Po si dul dili, u përshitën dhe masi nuk ishin raju thanë. Tisat e tjera, rane për driza, dhe driza të rritën e ju zunë frimin dhe ato nuk dhanë fryt. Pjesa tjetër, ranë tokë të mirë, dhe dha fryte që bin, u rritën dhe u shumun. Njëna 30, tjetra 60 e një tjetër 100 fish. Masën e i tha, kush ka vesh me ndëgju, leta ndëgjën. Kur ish vetëm, 12 nxënësit bashkë me ata që ishin rrëthi e pyetën për shëmbëltyrat. A ju thojke, juve ju ka dhanë mshefta e mretnisë për e nisë, po për ata që janë jashtë, çdo gjë thuhet me shembuj, që me sytë hapun shohin, po mos shikojnë, që vërtet ndëgjojnë, po mos kuptojnë. Përndryshe, mund theshin dhe të faleshin katët. Dhe tha, nuk e kuptoni këtë shëmbëltyrë? E si keni me marrë vesh gjitha shëmbëltyrat? Farhesi është ai që e mjell fjalen. Para në rrugës, janë ata cilët është mjell fjala kur e ndëgjojnë, drejt që vjen me njëherë dhe e merr fjalen që është mjell në ta. Farat e mjella në gurisht janë ata cilët, si e ndëgjojnë fjalen, e pranojnë ata me njëherë me gëzim, po këta nuk kanë rrajnë vetë vete, bile janë të përkoshëm. Masanej, kur vjen munimi ose përndjekja për shkak fjales, me njëherë likshtohen. Fara tjera janë ata që u modhen e për driza. Këta janë ata që ndëgjojnë fjalen, po shqetësimet e jetës, mashtimi pasunis, lakmit përsen e tjera hynë dhe e mysin fjalen, dhe ajo nuk jep ma fryt. Të tjerët, si fara e mirë në tokën e mirë, e ndëgjojnë fjalen, e pranojnë ata dhe japin fryt. Njëna 30, tjeta 60, një tjetër 100 fish. Dhe thëjke, që është muj me krasu me të njën e për e njësë. Me çfarë shëmbëltyre muj me përshkru.
Ashtë si kokra si napit, që kur milën tokë, ashtë ma e voglë se gjitha fara që janë tokë. Po masit milët, rritët dhe bëhat ma e madhe se gjitha banët dhe lëshon dek të mdha. Ashtë sa shpendet e qilit marojnë folenër hien e saj. Me shumë shëmëtyra si këto ja u shpal ke Jezusi fjallën. Ashtë të qysh mujnë me e kuptu. Po nuk fol ke pa shëmëtyra dhe çdo gjë, ja u shpjegoj ke veç mas në zanë zët vetë. Po atë ditë, kur për erë ju tha, të kalojmë në anën tjetër. Në zanësit, mas e lanë turmën, e morën Jezusin me vete ashtu qysh ish në barkë. Atje me ta, kishe dhe barkat e tjera. U quni stëhije ma dhe ere, dhe dalgët përplashin mrena në barkë. Ashtë sa barka tash ma ish mush plot. Jezusi ishte kiqi i barkës, të i fjet mija stak. Ata e qune i thanë, njështër, nuk dojnë me di që na po mytëm. Unë grit, qërtoj erën dhe i tha detit, që të sahu, po shah, era unal, era një qëtësi e madhe. Masa ne ju tha, si një ka shtrembelak, ala nuk pas keni besim? Ata u të mërrun nga friga dhe thëshi me njani tjetin, kush është ky ato, që edhe era dhe deti i bindën? Jezusi kaloi prap me bark në bregun tjetër dhe një turme madhe u mblodh rreth tij, kur ish nga detit. Dhe që? Erin nga krejët e sinagogës me emrin Jair, i cili si e pa i ran guj, dhe e lutke pa pushim të i thanë, bia ime ashtë të i dhanë shpirt. Hajde vej duhet mi ta, që të shnoshet e tjeton. A e shkoj me ta, një turme madhe shkoj ke mas, dhe gati po e shtypshin. Një gru kish rrjedhje gjaku për 12 vjetë. Kish vujt shumë pe mjath mjekve të i hargjuet gjithë shka kish pas dhe pa kur far përmisimi, bile ish ma dhe ma keq. Si ndëgjoj për Jezusin, erë mes turmës nga brapa dhe ja preki roben. Se aja thëjke me vete, si kur edhe roba ti prek, ka mu shëru. Me njëherë rrjedhja gjakut jonal dhe ajo njevë në trup që u shëru pe smune se kish. Jezusi, si e kuptojnë të vete që fuqia dul pe ti, u kthyen nga turma dhe tha, kush mi preki robat? Nxanësit i thëshin, ti e sheh turmën që po të shtyp dhe thu kush më preki. A e këshyri për rreth me pa kush e kish bakta. Gruja, tu e di çfarë i kish ndodh, po dridhen nga friga, erdhe i ra para kamve tu i thanë, gjithë vërtetën. A i tha, bia ime, besimi yt ka shpëtu. Shko në paqe dhe kofshë shërume pe smunjes tane. Kur a ish halatu i fol, edhe në disa njerëz nga shtëpia të pajt sinagogës dhe i thanë, bia jote diq, pse me zit ma shumë mjeshtin? Jezusi nuk ju vuni veshin të në fjalive, po ju drejtu të pajt sinagogës. Mos ki frikë, vetëm beso. Nuk i la me shku me ta as një tjetër veç Pjetrit, Jakobit dhe Gjonit vllaut Jakobit. Kur shkuan të shtëpia të pajt sinagogës, a i vuni re të lovisi edhe ata që ka ishin e vajtojshin me të madhe. Kur hini mrena, ju tha, pse po bëni tanë këtë të lovije po kani? Fëmia nuk ka dek, por po flen. Ata filluan me përqesh. Masi qiti tanë jashtë, mor me veti babën dhe nanën e fëmijës, si edhe ata që ishin me ta. Dhe hini atje ku ish fëmia. E kapi fëmin për dore dhe i tha, Talitha kumi, që i përkthyem dhe më thanë, vajz, ty po të thamë qohu. Vajza u qumë njëherë dhe filloj me hec, masi që ish 12 vjeq. Ata u shtangën të mrekulluan pa mas. A i porositi reptas që i kërkush mës me marrë vesh këta, dhe u tha që t'i japin vajzës me hangër. Mas i u largun pe atyhit, Jezusit i shkuan mas 2 qora të i thirë e të i thanë, ki mshirë për ne, o biri Davidit. Si hinin shpi, ju afruan qorat dhe Jezusi ju tha, a besoni se muj me bakta? Ata i thanë, po zot. Masë nej, ja u preki syt të i thanë, u baftë si mas besimit tuaj.
Aty në erdhë shikimi dhe Jezusi i paralajmëroi në mënyrë të rrept të i thanë: "Shikoni, kërkush mos më marr vesh." Po ata si dulen e përhapen lajmin për ta në marr atë vend. Dhe që kur ata po dilshin, i sollën Jezusi të pagojë të pushtuam nga demoni. Kur demoni u largu, i pagoi foli. Dhe turma meti e mrekullume të i thanë: "Kur nuk është pa një gjani kësisoj në Izrael?" Po farizejt thëshin: "A i largon demonit me anë pamunit të demoneve." Kur erdhe shtuna, filloi me dhanë mësim në sinagogë dhe shumë që ndëgjojshin mrekulloheshin dhe thëshin: "Ka i vinë këti këto gjana? Çfarë mençurie është kjo që ju ka dhanë këti, që edhe mrekullitë e tilla po bëhen pej durve të tij? A nuk është ky zgjuktari, i biri i Marijës dhe vllavi i Jakobit, i Jozefit, i Judës dhe i Simonit? A nuk janë motët e tina këtu me ne?" Ata po shkundëlloheshin pej tij. Jezusi ju thëjke: "Nuk ka profet pa ner, veçse në dheun e tij, midis tafërmeve të tij dhe në shpinë e tij. Nuk mujti me ba atje në një mrekulli, veç rasteve kur vuni duhet midis atë smut dhe i shëroj. U që ditke me mos besimin e tyne. U bike rreth e rrotëll katoneve të imësu njerëzit. I thirit të 12 dhe filloj mi dërgu 2 nga 2 dhe ju dha pushtet mi frimet e papastra. I porositi që mos me marrë kur gjë me veti për rrugë, veç një shkop, as buk, as çantë, as pare në brez, po të mathin kallçin kam dhe mos mi vesh 2 tunika. U thejke: kudo që të hini në ndonjë shtëpi, rrini aty deri të largohi pe atij vendi. Në atë vend ku nuk ju lanë ose nuk ju ngojnë, kur dini pe aty, shkoni pluhën pe kamve tuja si dëshmi ku nga tyne." Ata dulën dhe filluan me prediku që njerëzit pentoheshin. I përzon shumë demon, mirostin me vaj shumë të smut dhe i shërojshin. Nxënësit u mlodhen së bashku të Jezusi, ja kallëzuan atij gjithë çka kishin bë e çka u kishin mësuar njerëzve. Ai u tha: "Hajini në vend qetë pushoni pak." Se njerëz që vishin e shkojshin kish shumë e nuk u lashin kohë as për me hangër. Shkuan veç ata me barkë në një vend qetë. Shumë njerëz që i pan ata të u larguin gjoften dhe vrapun së bashku në kamper atje për të gjitha qyteteve dhe shkuan para tyne. Kur duan pej barke, a i pa një turp madhe. I erdhkesh për ta se ishin si delet pa bari dhe filloi me i mësu shumë sene. Dita ishën sosun, e nxënësit ju afruan dhe i thanë: "Ky është një vend i shkret dhe është vonë. Nisi ata të shkojnë natë për rreth në përkatune me ble diçka për me hangër." Ai ju përgjegj e ju tha: "Jepni ju të hanë." Ata i thanë: "A shkojmë t'i blejmë 200 denar buk e t'i japu me hangër?" Ai ju tha: "Sa buk i keni? Shkoni e shikoni." Kur morën vesh sa kishin, i thanë: 52 peshq. Ai tha të ulen gjithë grupe, mi barin e njom. Ata ulen grupen nga 100 nga 50, morë 5 bukt dhe 2 peshq dhe tu i shiku në altë qili i bekoj dhe i thej bukt. Masenej, ja dhanë nxënësve dhe të mi auqit njerëzve për para, dhe 2 peshqet janë dau të tanve. Të tanu hangren e ungin. Nxënësit i të buën copat e bukës, 12 krojshe plotësi dhe s'ka kishtë pru pej peshqve. Ata që i hangren pej bukve ishin 5.000 burra. Me njëherë Jezusi i porositin nxënësit e vetë, të hypin bark e të kalojnë para ti ma tanë det Betsajdes, det i për cjellë turmen. Si unë darë pej tyne, unë gjithë malë mu lutë. Kur e të ruë barka ish midis detit, e a ish vetëm në tokë. I pa ata të i grahë me munimet mëdha se era fryke kundër tyne. Në orët e parat me mëngjesit, Jezusi shkoj të ata të i hec mi i det. E doj kemi kalu ata. Kur e pan të i hec mi i det, menon se ishtë në i fantazm dhe fillun me bërtit.
se të gjithë e panë dhe u habitën krejt. A I foli me njëherë dhe tha, mahuni, jam unë. Mos u tutni. Hypin bark me ta, era u nalë dhe ata metën krejt mahnitun, se nuk ishin marrë vesh kur gjanë nga gjarjet me bukt, mas I zemën e kishin guri. Mas I kalun ma tanë, dulen breg nga Gjenezaretit dhe I hodhen qengelin. Kur dulen pej barke, njerëzit e ngjoftin Jezusit me njëherë. Vrapun rreth krejt ati veni dhe nisën me japnut smutit mishtrat, kudo që ndëgjojshin se isha ai. Kudo që hike në për katune, në për qytete ose në për fusha, I vishit smutit në sheshit e tregut, dhe u lutshin me ja prek bilekin në robës ti. Të gjitha ata që e prekshin, u shërojshin. Nesit, a I shkoni një qytet quajtur Nain, që bashkë me ta shkunë në nxënësit e tij si dhe një turme madhe. Kur ju afruan derës së qytetit, që ku po e përcjellshin për me varros një dekun djalin e vetmet një nane dhe jush. Shumë njerëz pe qyteti ishin me ta. Kur Zoti e pa, I erdhi keq për ta dhe I tha, mos kaj. A I shkoi e preki arkivolin. Ata që po e majshin, u nalën ven. A I tha, djalosh, po të tham, qohu. I dekni u qu, ol dhe filloj me fol. A I dha nanës ti. Te tani kapi frika dhe livduan për enin të I than, një profet I madh ka dalë në ne. Perënia ka ardhur me pa popullin e vet, dhe lajmi për ta u përhap në krejt Juden dhe gjithë krahinën për rreth. Kur Jezusi erdhi në krahinën e Cezarisë së Filipit, I pyeti nxënësit e vet, kush thon njerëzit se është biri I njeriut? Ata thanë, disa thonë Gjon Pakzori, të tjerët Elia, disa të tjerë Jeremia ose njërin nga profetët. A ju tha, po ju, kush thoni se jam unë? Simon Pietri u përgjigj dhe tha, ti je Krishti, biri I Perënisë gjallë. Jezusi u përgjigj dhe I tha, lum ti o Simon, biri Jonës, se këta nuk ta ka zbulu mishi dhe gjaku, po ati jem që jashtë në qiej. Edhe unë po tham, që ti je Pietri, mi këtë shkam kam me ndërtu kishën time, dhe dyert e ferit nuk kanë me mposht kur. Ty ka me të dhanë qelset e mretnisë e qijeve, dhe çdo gjë që lidh me tokë, ka me kanë e lidhur në qiej. Dhe çdo gjë që e zgjedh në tokë, ka me kanë e zgjedhur në qiell. Masanej, I porositin nxënësit që mos mi thanë kërkuj që ai ish Krishti. Mas 6 ditësh, Jezusi mur me veti Pietrin, Jakobin, e Gjonin dhe I qënë një malt në alt, vetëm për vetëm. Ai u shëndru para tyne. Rrobat ju banë vizluse, shumë të bardha asisoj sa asnjë zbarësi mi faqen e dheut, nuk mund mi zbardh asisoj. Atyne ju shfaq Elia me Mojsiun, cilët po folshin me Jezusin. Pietri ju drejtu Jezusit e I tha, Rabi, është ma mirë që na me të rrim këtu. Ti mërojmë 3 qada, një për ty, një për Mojsiun e një për Elian, se nuk di ke qysh me ju përgjegj, ka shumë ishin trem. Mase ne I dul një re që e mloj, dhe një zna edhe për res. Ky është biri jem I dashun, dëgjojeni. Shikuan me njëherë rreth e rrotull, dhe nuk pan ma njeri me ta, po vetëm Jezusin. Kur po zdirgjeshin pej mali, a I porositi që mos mi kallëzu kërkuj që ka kishin pa, veç atëherë kur biri njeriut të ngjallet pej deknit. Ata majten ta për vete. Tu I veçë që shoqin se çka do me thanë mund gjallë pej deknit. Dhe e veten. Pse skribet thanë që mas pa e duhet me ardhi Elia? A ju tha, Elia vërtet ka me ardhë ma për para, e ka me qitë gjitha senet ven. Pse atëhera shkru për bie njeriu që ai duhet me vujt, shumë e mu për buzë. Po ju tham që
Elia vërtet ka ardhë, dhe ati i banë gjithë sa deshtën, ashtu që është shkru për ta. Mas erdhen të nxënësit, panë shumë njerëz rreth tyre dhe disa skrip të i biseduar me ta. Të gjithë njerëzit si e panë, metën të mrekulluar dhe vrapun ndaj tij për me përshëndet. Ai veti, pse po bisedojshit me ta? Njërin nga turma ju përgjegj, mjeshtër, ta kam pru birin tem që i ka një frime nuk e le me fol. Në atë vend që e ka për zën për tokë, dhe i del shkum nga goja. I kërset dhamt dhe shtangat krejt. U thash zënësve tu me ja hjek, po nuk mujten. Jezusi u përgjegje u tha, o brezi pa fe, edhe sa dhe t'jam me ju, edhe sa kam me jetë duru. Bimani. Ata ja qunë dhe kur e pa frima shkuni me një herë djalin dhe si ran tokë, filloj të rëkullisit të i dal shkum pe i goje. A e pyti tatin, sa kohë ka që i ka nodhë kjo? A i tha, që kur o kanë fmi, shpesh here ka gjujt në zjem, e nuj për me mytë, po në kofë se ti munësh dhe të vjen kesh për ne, ndihmona. Jezusi tha, sa për ata në kofë se të munësh, gjitha senet janë të mundshme për ata që i beson. Ja ati fmi thiri me njëherë me znatë nartë të i thanë, besoj, ndihmon ta muj mos besimin tem. Jezusi të je pa që njerëzit po mlidheshin të i vrapu, qërtoj frymen e papastër të i thanë, ty o fryme pagoj dhe shurdhajk, turnoj, dil pejtia, e mos hynman ta. Fryma të i bërtit, e mas i shkuni fort dyll jashtë, djali o duk si i dekun. Sa shumë vetë thanë ka dek, për Jezusi unë ngritë të je marë për dore, dhe ajo qunë kam. Kur hynin shpi, nxënësit filluan me vetë damas. Po na pse nuk mujtë me largu? Ajo tha, ky lloj nuk mund mu largu në ryshe, veç me anë të lutjes. Mas ju largu për atyhit, kaluna për Galile. Ai nuk dojke me marrë vesh njeri se ku ishin. Sa i mësejke nxënësit e vete u thejke. Biri njeriut ka mu dërzu në duart e njerëzve. Ata kanë me vra. E mas i ta vrasin, ka mu në gjallë mas 3 dite. Po ata nuk po mërshin vesh çka po dën me thanë me ato fjalë, dhe u frigojshin me vetë. Ndërkaq, shku në Kapernaum, kur e shpi i veti ata. Për çka po fjalosëshit gjatë rrugës. Po ata nuk ban zan. Se gjatë rrugës kishin bisedu me njani tjetrin se kush ish maj madhi. Atëraj, ungjë, thiri të 12 dhe u tha, kofë se ndanjani ka qef me kani pari, a i ka me kani funit të gjithve dhe shërptori gjithve. Unë i fmi, vunin mi destyne, si e mu në krahu tha, a i që pranan njanën për këtyne fmive, në emnin tem, më ka pranu mu, dhe a i që më pranon mu, nuk pranon mu, po ata që më ka qu mu. Si u qupe atyit, shkojnë krahinën e Judes për te Jordanit. Prapo më lodhën turma rreth tij, dhe ai, që shëkish zakon, filloi mi mësu prap. Njerëzit i bishin fëmijët e vëgjël për mi prek, por nxënësit i çortojshin ata. Kur e pa këta, Jezusi i met hatin dhe u tha, leni fëmijët vinë te unë, e mos i ndalni se e tyne është metnia e Perenis. Për në me po ju tham, kush nuk e pranon mretnin e Perenis, ashtu si fëmia, nuk ka me hyj kurrë në ta. E mua në krah dhe i bekoj të i vunë duart mi ta. Kur u nis për rrugë, njëri të i vrapu dhe i ranë guj para ti, të i e vetë. O mjeshtër i mirë, çka duhet me ba për me pas jetën e amshume? Jezusi i tha, pse po më qunë të mirë? Kur kush nuk është i mirë, veç njani, Perenia. Urnat i di, mos me vra, mos me shkel kunoren, mos me vjedh, mos me ba dëshmi të rreme, mos me mashtru, me ndëru babën tanë dhe nanën tane. A i tha, këto gjitha i kom ajtë qysh Perenis teme.
Kur Jezusi ishtu e shiku, I hinin zemër e I tha: "Një gjatë mungon, shkoj e shite gjithë pasunin që ke, e jepja fukarave dhe ki me pas të sarë në qiell. Masa nej hajde mas meje me mu." Ai u trishtu për këtyne fjalëve dhe u largu I dhënuam se kish pasunit madhe. Jezusi shikoi për rreth dhe u tha nxënësve vet: "Sa vështirë është për ata që kanë pasuni me hinë mretninë e Perëndisë." Nxënësit metën gojë hapun prej fjalëve të tij, po Jezusi të ju përgjigj prap u tha: "Bijtë mi, sa vështirë është me hinë mretninë e Perëndisë. Ma letë është për deven me hinë e për birë gjylpanës, se për një të pasun me hinë mretninë e Perëndisë." Ata po habicëshin edhe ma shumë, e thëshin me njani tjetin: "Atëherë, kush mundet me shpëtu?" Jezusi të e shiku ata tha: "Për njerëzit kjo është e pamundshme, po jo për Perëndin, se tanan janë të mundshme për Perëndin." Pjetri tha: "Pra, na kemi lanë gjitha po vi mas teje." Jezusi tha: "Për një me po ju tham, nuk ka njeri që ka lanë shpinë, vllazërit, motrat, nanën, baben e fëmijët, arat për mu e për hir të Ungjillit, e të mos marrë tashin këtë botë, 100 fish, shtëpi, vllazën, motra, nanë, fëmijë e ara bashkë me përndjekjet, dhe në botën që vjen jetën amshume. Shumë për atyne që janë partë kanë me kanë të funit, e ata që janë të funit kanë me kanë të partë." Të ishku rrugës, kanë gjitet për një Jeruzalem, Jezusi u prike. Nxënësit mahnitëshin dhe ata që I vishin mas kishin shumë frikë. Ai murë prap 12 dhe filloi me I thanë se çka ka mi nodh ati. Tu I thanë: "Ja, po ngjiten për një Jeruzalem dhe biri njeriut ka mu dërzu të kërpriftat e skribet. Ata kanë me denu me dekje, e kanë me dërzu atyne të komeve, kanë me përqesh, kanë me thumu, e kanë me pështy, e kanë me vra, dhe mas 3 diteve prap ka mund gjallë." Dhe kur po ecsin rrugës, dikush I tha atij: "Unë kam me të nje ku të shkojsh." Jezusi I tha: "Edhe dhelpnjat kanë strofë, edhe zogjt e qiellit kanë fole, po biri njeriut nuk ka ku me pështet kokën." Dhe I tha një tjetri: "Me ndiq." Por ai I tha: "Zot, lejo një herë shkoj e të varros babën tem." Ai tha: "Lej dekrit të varrosin dekrit e tyne, kurse ti shko për diko mretninë e Perëndisë." Edhe një tjetër tha: "Zot, edhe unë kam me të njek, po mble një herë t'u lalam të mirën atyre që I kam shpi." Dhe Jezusi tha: "Asnjë që qet dorën për men dhe shikon mrapa, nuk është I Zoti për mretninë e Perëndisë. Ai që e don babën ose nanën ma shumë se mu, nuk është I denjë për mu, dhe ai që e don dëbirin ose dëbirin ma shumë se mu, nuk është I denjë për mu. Ai që nuk e merr kryqin e vet dhe nuk më njeh mu, nuk është I denjë për mu." Dhe ja, një njeri I ligjit të ngrit për me vunë sprov, tu I thanë: "Mjeshtër, çka duhet me ba për mi trashëgu jetën amshume?" Ai tha: "Çfarë është shkruar në ligj? Si e lexon ti?" Ai u përgjigj tha: "Duje Zotin, Perëndin tane me krejt zemrën tane, me krejt shpirtin tane, me krejt forcën tane, me krejt mendjen tane. Duje edhe të afërmin tane ashtu si veten tane." Jezusi tha: "Drejt je përgjigj, bënë këta dhe ki me jetu." Po ai, tu I dash me dhanë drejt vetit, I tha Jezusit: "E kush është ai afërmi jam?" Dhe Jezusi u përgjigj dhe I tha: "Një njeri që po zbritke pe Jeruzalemin Jeriko, ran duhet kusarvet, cilët masi e deshën dhe rrehen, u larguan të e lanë gjysmë dekun. Rasisht, një prith që po zbritke asaj rruge, e pa dhe kaloj në anën tjetër të rrugës. Po ashtu, edhe një levit që e në atë ven, e pa dhe kaloj në anën tjetër.
Ndërsa një Samaritan që po thonte i shkojnë gat dhe kur e pa i erdh keq. Ju afru, ja lidhi plagët të ja la me vaj e ven. E qiti mi kofshën e vet, e sullën i bujtin dhe u kujdes për ta. Nesit, nxur 2 denar ja dha hëngjijës e i tha: "Kujdesu për ta dhe çfarë do shpenzimit e tepa që të ban, ta paguaj kur të kthehem." Cili pe aty në treve mendon ti se ish i afër me ati që ran duart kusarve? Ai tha: "Ai që dërgoi mëshirë për ta." Jezusi tha: "Bane këta dhe ki me jetu." Kur ish rrugë sipër, ai hini në një fshat ku e pritin shtëpinë e saj një gru me emrin Marta. Kjo kishte një motër që quhet Mari. Edhe kjo unë që të kam të Zotit e i përngonte fjalën e tij. Po Marta që ishe zanë me shumë punë shërbimit, ju afru edhe i tha: "Zot, a nuk të vjen keq që motra jeme mla vetën me shërby? Thuj pra asaj që të ndihmon." Dhe Zoti ju përgjegj i tha: "Marta, Marta, kujdesesh dhe bahesh marak për shumë sene, po një gjë është e nevojshme. Maria zgjodhi pjesën e mirë që nuk kam ju marrë." Një ditë ishte në një vend e po lutet. Kur e kreu njani për nxënësve tij tha: "Zot, na mëso më lut që i kam mësu Gjoni nxënësit e vet." Ai ju tha: "Kur të luteni thoni: O atë, u shetnoft e emri yt, art me të njëja jote, na jep çdo ditë bukën tonë të përditshme. Fal na mëkatet tona se edhe na i falim gjithë ata që na detyrohen neve, dhe mos ta çon në ngasje." Dhe një të shtune, Jezusi po i mësoi njerëzit në një nga sinagogat. Dhe ja, aty ishte një gru që kish lënë gue pe i frime që 18 vjetë. Ishe krusë dhe nuk mujke me drejtu trupin. Kur Jezusi e pa, e thiri dhe i tha: "Oj gru, jesh i rupe i smujës tane. Vuni duart mi ta, dhe asaj me njëherë ju drejtu trupi, e filloj me livdu Perenin." Po i pari sinagogës, i dhënom se Jezusi po i shërojke ditën e shtunë, ju drejtua njerëzve e ju thojke: 6 ditë janë që duhet me punu njeriu. Në ato ditë pra, hajde shërohi dhe jo ditën e shtunë. Atëherë Zoti ju përgjegje i tha: "Dyftyrsh, a nuk e qënë se cili për jush të shtunën kaunës e gomarin e vetë me piuj? Edhe kjo që është bia Abrahamit, që në kish kap djalli plot 18 vjetë, a nuk duhet mu shtiru për kësaj të keqe ditën e shtunë?" Dërsa i thejke këto, të tanë ata që e kishin kundërashtu, metën të tërpnuam, dhe gjithë njerëzit u gëzuan për të tanë asenet e lavdishme që i bëjke ai. Ai kaloi ke qytete katune të i mësua njerëzit, kur ishte i vartua rrugën për në Jeruzalem. Bashkë në atë kohë ju afruan disa farizej dhe i thanë: "Nisu është kopiktuj se Herodje ka nërmen me të vra." Ai ju tha: "Shkoni edhe thuni asaj dhekni: Ja, sot edhe nesër po i hjek demonet e po i shëroj njerëzit, e në të tretën ditë kam me përfundu. Po më duhet me hes sot, nesër dhe ditën që vjen se asnjë profet nuk muhet me dek jashtë Jeruzalemit. O Jeruzalem, Jeruzalem, që vret profetët dhe i gjur me gur ata që dërgohen të ti. Sa her kam dash mi mbledh fëmijët e tu së bashku, që shi mbledh kluçkat vregjit e vetë në krah. Po nuk dashtet, ja, shtëpia ju i ka mu lanë shket, dhe po ju thom që nuk keni me mpa mo deri sa të vjen koha që të thoni: Lumaj që vjen në emën të Zotit." Dhe turmat më dha shkojshin bashkë me ta. Ajo kthy ka turma dhe ju tha: "Nëse na kush vjen te unë, e nuk e urren baben, nanën, gruan, fëmijët, vllazit dhe motrat, bile dhe jetën e vet, ai nuk mund me kanë zansi jem. Dhe kushdo që nuk e man kryqin e vet, e nuk vjen mas meje, nuk mund me kanë zansi jem."
Jezusit i afroshin të gjitha gamlesit dhe mkatarët për me ndëgju. Si farizejt ashtu edhe skribet për shpëricin të i thanë: "Ky po i pranon mkatarët e po han me ta." Ajo tregoi këtë shembëltyre të i thanë: "Kush është ai njeri në mesin e juaj, që në kofë se i ka 100 dele, dhe i hub njëna për tyne, nuk i lente 99 dele tjera në një vend shkret, e nuk shkon mas asaj që i ka hub deri ta gjaj? Si ta gjan, e qëtë grah i gëzuëm. Kur vjen shpi, i thet miq dhe kojshit e ju thot: "Gëzonu bashkë me mu se e gjeta delen që më ka pas hub." Po ju tham, që maj mal ka me kanë gëzimi në qilë, për një mkatar që pendohet se për 99 njerëz të drejt, që nuk kanë nevojë mu pendu. Ose, cila gru që ka 10 dram, po e hupi 1 dram, nuk e dhe zqirin, e nuk e fshin shpin, e nuk e kërkon me kam gurit deri sa ta gjan? Dhe kur e gjan, i thet miq të kojshit e ju thot: "Gëzonu bashkë me mu se e gjeta dramin që më ka pasu." Po ju tham se po ashtu gëzohen engjujt e Perënis për një mkatar që pendohet. Mase ne i tha: "Një njeri kish 2 djem. Ma i riu i tha tatit: "O atë, ama pjesën temet pasunijes." Dhe aja ndau pasunien. Nuk kalon shumë ditë dhe djali ma i ri mua shka kish dhe unë nis për një vend të largët. Dhe atje hargjoj krejt pasunin e vetë të jetu pa kur far kontroli. Dhe mas i kish bat gjitha rrushe kumbla, në atë ven rani zije ma dhe buke. Dhe ish ngushtu shumë. Atëherë, shkoj dhe u pajtu të një qytetari ati veni, i cili e qajnë narat e veta mi ushqy derrat. Dhe dojke me knaq barkun edhe me ushqimin që e hajshin derrat, po kërkush nuk ja jepke. Kur erën veti tha: "Sa e sa rëgtarve të babes tem u të pron buka, kurse unë këtu po des uni. Ka mo quë me shku të ati jem, e kam i thanë: O atë, kam bam katë ku në qilit dhe për parateje. Nuk jam ma i zotit quhem biri ytë. Merëm si në rëgtari yti." Dhe u quë shkojt e jati. Kur hala ish larg, jati e pa dhe ju dhimt, ngajti drejti e kapi për qafe dhe e puthi. I biri tha: "O atë, kam katu ku në qilit dhe për parateje, nuk jam ma i zotit quhem biri ytë." Po jati tha shërptorët vetë: "Shpejt mi janë zirteshat ma të mira me javesh. Gjithë nja unazën dorë dhe sandadet në kam. Kam janis dhe bine viqin e majmë, prene që të hamet gëzohem, se ky biri im ishi deku në u këthyn jetë. Ishi humbën dhe u gjetë, dhe filluan me festu me gëzim." Gjatë kësaj kohë, djali ti i madhe ish nara, dhe kur ju afru shpis, po ngon të kangë e valle. Thini në shërptor dhe e veti se qka është gjithë kjo? A i tha: "Të karë vlau, dhe baba ju të ka prej viqin e majmë se ashtë këthysh në shemir." A ju dhe nu dhe nuk deshti me hy, atër dulli ati dhe po e lutke. A ju drejtu tatit. E i tha: "Ja, ka shumë vjetë që po të shërbej si rob. Kur nuk e kam shkel urnin tanë, dhe ti kur njëherë s'ma dha as një kec më gëzu me mishte mi. Po kur erdhët birë, që hargjaj pasunin me gratë për dala, ti për ta preve viqin e majmë." Ja ti tha: "O birë, ti e gjithmon me mu, dhe gjithçka jemi ashtë e jotja, po duhet gëzohem e t'jemi t'lumtun, se vllau yt ishi dekun dhe u kthyn jetë. Kish humb dhe u gjetë." Disa që kishin besim veten e tyne si janë të drejtë, dhe i përbuzin të tjerët, Jezusi ju tha këtë shëmbëltyrë: 2 njerëz u gjetën në tempull për mu lut. Njani farize e tjetri tragamledhës. Farizeu po rrike e po lut kështu me veten e vet: "O Perëni, po të falenëroj që nuk jam si njerëz tjerë, grabit qartë, pa drejt, çthurën, ose edhe si ky tragamledhës. Gjinoj 2 herë në javë, e dhënë dhjetën e gjithë asaj që kam." Tragamledhësi po rrike larg e nuk dojke as fyt mi qu nalt në qiell. Po i bike gjyksit të i thanë: "O Perëni, ki mshirë për mu mkatarin." Po ju tham: "Ky u kthyn shpi me mkatet faluna, po ju ai tjetri, se çdo njeri që e nartëson veten, ka mu për ullë."
dhe ai që për ullë veten, ka mu nalësu. Masanej, erdhe në Jeriko. Kur ai me nxënësit e vetë dhe me një turnë të madhe njerëzish ishin të i dalë pe Jerikoje, një lypsqor me emrin Bartimeo, i biri Timeut, i shvuq nga rrugës. Si e mur vesh se ai ish Jezusi pe Nazareti, filloi me thirrje me than: "Jezus, biri i Davidit, ki mëshirë për mu." Shumë vete që thëshin që të hesht, pa e thirrke edhe ma shumë: "O biri i Davidit, ki mëshirë për mu." Jezusi u nale e tha: "Thirreni." Ata thirrën qorin e i than: "Mos u tut, qau, po të thret." Ai si e gjujti rrobën e vet, u qun kam dhe shkoi te Jezusi. Jezusi ju përgjegje i tha: "Çka don me ba për ty?" I verbdi i tha: "Mjeshtër, që të shoh prap." Jezusi tha: "Shko, besimi yt ka shëru." Dhe me njëherë i erdhi i tasyve e ai shkoi mas Jezusi gjatë rrugës. Kur ju afru Jeruzalemit nga të Betfazës e Betanis, te mali i Ullëve, ai dërgoi 2 nga nxënësit e vet. Dhe ju tha: "Shkoni në katunin përballë jush, dhe si t'hinin katun keni me gjetë një kryq të lidhur me cilin halas ka hyp njeri. Zgjeni dhe bini. Po që thot njeri, pse po bani këta? Thuni, duhet Zotit dhe ka me e kthy shumë shpejt." Ata u larguan, e gjetën kryqin të lidhën te dera jashtë në rrugë dhe e zgjidhen. Disa pe njerëzit që ishin atje i thanë: "Çka po bani që po e zgjidhni kryqin?" Ata ju përgjegjen çush i tha Jezusi, dhe njerëzit i lanë. E pruan kryqin te Jezusi, ja qitën përmi rrobat e tyne, dhe ai u ungjë mita. Shumë njerëz ja shtruan rrobat e veta në rrugë, e të tjerë degza që kishin prej nara. Ata që shkojshin përpara, si edhe ata që vishin mas, thërshin të i thanë: "Hosana, i bekuam kofta i që vjen në emrin të Zotit." E bekuam me koftë me t'nia që po vjen e atit ton David: "Hosana, nalt e banalt." Disa pej farizeve nga turma i thanë: "Mjeshtër, qortojnë nxënësit e tu." Ai u përgjegje u tha: "Po ju tham, po të heshtin ta, kanë me bërtit gurt." Kur pa afrohej, e pa qytetin dhe kajti për ta të i thanë: "Mi pas gjoftë edhe ti në këto ditë ato që duhen për paqen, po tash ato sene janë të mshefta për sytë e juj. Se kanë me ardhë ditët për ty, kur armiqtë e tu kanë me maru llogore, dhe kanë me të rrethu e kanë me të shtëngun nga 4 anët. Kanë me të rëzu për tokë, bashkë me fëmijët e tu mrena teje. Dhe nuk kanë me lanë gur mi gur, se ti nuk e more vesh kohën kur perënia erdhë te ti." Masanej shkuan në Jeruzalem, dhe kur hynin në tempull, Jezusi filloi me qit jashtë ata që shitëshin e bleshin në tempull. Tu i praptu tezgat e ndruzve të parave si dhe ndezit atyne që e shitëshin ploma. Dhe nuk e lejëshin njeri me shtim në ndonjë mall në tempull. A ju mësojke dhe u thajke: "A nuk është shkru që shtëpia jeme ka mu qujt shtëpia e lutjeve për të gjitha komet? Po ju e keni kthyre një shtrofull hajdutësh." Kryepriftat dhe skribet e ndëgjuan e mendojshin qysh me zhduk, si ju tutshin, masi ta njerëzia kish me të habitur me mësimet e tij. Kur u të rru, ata dulen jashtë qytetit. Shkuan prapë në Jeruzalem. Kur po shëtitken tempull, Jezusit ju afrun kryepriftat, skribet dhe pleqt, dhe i thanë: "Me çfarë fuqie i ban këto gjana? Kush ta ka dhënë këtë pushtet mi ba këto gjana?" Jezusi ju tha: "Po ju pyes për një gjë. Mu përgjigjni dhe atëherë unë kam ju thanë se me çfarë pushteti i baj këto gjana. A është kanë pakëzimi i gjonit pe qili apo pe njerëzve? Me jepni përgjigje." Ata filluan me bisedu me njani tjetrin të i thanë: "Me thonë pe qili, ka me thonë, pse atëherë nuk e besut ata? Po me thonë pe njerëzve, po i druheshin turmes,
se të gjithë ma ishin Gjonin si me kanë vërtet një profet. Atëherë, i dhanë kitë përgjigje Jezusit. Nuk e dim. Jezusi ju tha, asun s'po ju thamë se me qëfar pushteti i bëj këto gjana. Kur tanë populli për ngojshin, a ju thanë zanzëve të vetë. Rohu në pej skribeve që dojnë mu shëtit me teshat gata, u përqenjë për shëtjetet në përsheshet e tregjeve, lakmojnë venet e para në sinagogë dhe venet e nejt në përgosti, cilët i përbijnë shpijet e viushave dhe për muduk, bajnë lutjet gjata. Këta kanë me marrë dënimin më të madh. Tu i ngritë syt, Jezusi i pa pasanikt që po hidhshin dhuratet e tyne në arkën e Thesarit. E pa dhe një vejusht këputun që hodhe aty 2 paret vogla. Dhe tha, për një me po ju tham, që kjo vejusht e vodhën ka hedh ma shumë se tanë. Se tanë këta hodhe në arkën e dhuratave pe i të pricës tyne, pa ja pe i vërfnis saj, i hodhe gjitha që ka i ka pas për me jetu. Disa po flasin për tempullin që janë shtëlis me gurë të bukur. Me dhurata kushtu për e nisë. Pa i tha, sa për këto që po i shini, kanë me ardhë ditët kur s'ka me met gurë mi gurë për pa u përmys. Ata vetën të i thanë, mjeshtër, kur pra kanë më nodhë këto? Cila ka me kanë shenja që këto sene kanë me nodhë? A i tha, shikoni se mos po mashtrohi, se shumë kanë me arë në emrin tem, të i thanë, unë jam Krishti dhe koha po afron. Mos shkoni mas tyne. Po kur dëgjoni për lufta, për trazime, mos u të më rani se këto duhet me nodhë ma parë, po funi nuk vjen me njëherë. Masë nej u thëjke, ka më ngritë komi kunra komit, dhe me të njëja kunra me të njës. Kanë më batër metet të mëdha në venet të ndryshme, mortaja e zi buke, të mere e shenjat mëdha kanë me arpe i qili. Po, para ta në këtyne, kanë me vënë dorë mi ju, e kanë me ju për ndjek, të ju dërzune për sinagoga e burgje, e kanë me ju qu para mretve guvernatorve, për shkak temnit tem. Kjo ka me ju dhanë mundësi që ju me dëshmu. Shtinin men mirë dhe mos shqetsoj se qka keni me thanë, për më mbrojt, se unë ka me ju dhanë goje men, para cilive të gjithë kundërshtarët e juj, nuk kanë me mujt me qenëru, ose me ju kundërashtu. Keni mu të rathu edhe pej prindve, vlazenve, pej tafërme dhe miqve. Disa pe jush kanë mu vra. Kanë mu ju pas mërzi për shkak temnit tem. Pas një s'kamera pej kokës tuaj. Me durimin e juj, keni me fitu shpirtnat tuaj. Dhe gjatë ditës a i mësoj ke njerëzin tempull. Natën dilke dhe kalojke jashtë, malit e qujtur një Olive. Krejt populli vike herët nadje në tempull për me ndëgju. Po afrohet festa bukës norme që quhet Pashk. Kryprifta dhe skribet po e kërkojshin rrugën se qysh me ishduk Jezusin, se i druheshin poplit. Masanej, djali hynit e Juda i qutën Iskariot, që ish një pej 12-ve. A i shkoj e bisedoj me kryprifta dhe kryrojet, qysh me ja u dërzu Jezusin atyne. Ata u gzun dhe munën vesh mi dhanë pare. A i pranoj dhe kërkojke mundësin për mja u dërzu Jezusin kur ashtë largë turbes. Masanej, dita e bukve të normet në cilën duhet mu fliu kinxhi i pashkve. A i dërgoj Pjetrin dhe Gjonin të i thanë, shkonin a i bani gati pashket, që të hamë. Ata e pyeten, ku ki qef mi përgadit? A ju tha, që qysh? Kur të hinin qytet, kam ju takuni njëri që e mani shtamë ujë, i shkoni mas dejt e shpia ku ka me hi. I thoni zotit shpis, mjeshtit ka që fjalë, ku është do ma medve që mi hangër pashket bashkë me nëzansit e mi?
A i ka me ju tregu një dhomë në katin e naltë, të madhe e të shtrume. Atje bëni gati. Ata shkullë dhe u dullë që shu kishtë nana i. Atje i përgatitën pashket. Kur erdhe ora, a i ungjë, bashkë me ta dhe në zansit. Jezusi ju tha, kam pas qef shumë me hangër këtë pashkë me ju, para se me fillu vujtjet e mija. Se po ju tham, që nuk kam me hangër ma, dhe isa të përmbushet me të një e Perenis. Mas je mor një gotë, dhe falenëroj e tha, merë në këta dhe ndane me zveti, se po ju tham që pej sotit nuk kam me pi ma pej frytit harvis, deri sa vjen me të një e Perenis. Dhe mas je mor një buk, falenderoj dhe ndau. Masë ne ju dha atyne, tu i than, kjo është trupi im që është dhanë për ju. Bane këta për përkujtimin tim. Po ashtu mazdarke mura dhe kupën dhe tha, kjo kup është beslidhe i arene gjakun tim që po derdhet për ju. Dhe dule shkoj që shëkish zakon në malën e ullive, edhe në zanë si shkuën mas. Kër mrinin ven Jezusi ju tha, luteni për mos me ranë të ndime. Dhe u largu për ty në sa një gjujt në guri. Masa ne ranë guj e po lutet të i thanë, o atë, ndaq, largoma kitë kupë për meje, po prap, jo vullneti im, po ju t'ju baft. Ati ju diftu një engjëll për qili për mi dhanë forcë. Në angë të si për aj po lutet me forcë. Njesa ju ban si pika gjaku që bishin për dhe. Mas ju në ngrit për lutjes, shkojtë në zansit dhe i gjetë të i fjetë, tek putën për i dhimi ju tha, pse po fleni, që në lutën që mos binin të ndime. Kur ish halat të i fol, ja kur edhe një turm, që u prike aj që quhet Jud, njani pej 12-ve, ju afru Jezusit për me puth, por Jezusi e pyti, o Jud, me një të puthën për të rathon bijën e njeriut? Mas i e kapen e qunë dhe e shtin mrena në shpinë e krypriftit. Krypriftet dhe krejt këshilli i nalt kërkojshin dëshmi kundra Jezusit për me vra. Po nuk gjajshin se shumë jepshin dëshmit rrejshme kundra ti, po dëshmit e tyne nuk ishit njajta. Disa u ngritën e dhanë dëshmit rrejshme kundra ti të i thanë, ne e kemi një kur thejke, unë kam e shkatru këtë tempull që është ba pe durve të njerëzve, dhe mrena ti ditë e kam e ndërtu një tjetër dhe bami jo pe durve të njerëzve. Po as kështu, dëshmia tyre nuk ishe njajt. Krypriti si unë ngrit në mes, i banje pyti Jezusit. Tu i thanë, as një përgjigje nuk po jep? Çka është kjo që po dëshmojnë ta kundra teje? Po ai nuk foli e nuk dha as një përgjigje. Krypriti e pyti prap dhe i tha, ti e Krishti birit bekumit? Jezusi tha, unë jam edhe biri njeriut. Keni me pa të unë gjënanën e djatë fuqis dhe të jarë në rete qilit. Atër kryprifti të i shkyr robet e veta tha, pse në dashkan hala dëshmitar, e ndëgjut blasfemin, si ju duket? Ata të tanë gjëkuën fajtor për dekje. Disa filluan me pështy, mi jam luftyren i bishin me grusha dhe i thëshin, gjaje me profeci, rojet e muren të ira me shuplaka. Dhe kur dul dita, u të buën plesia e poplit, krypriftat skribet dhe e qunë Jezusin këshillën e tyne të naltë. Dhe i thanë, në kofsh Krishti na thuaj, dhe ju tha, po t'ju tham, nuk keni me besu, dhe po t'ju pys, nuk keni mu përgjegjë, që tashe të tje biri njeriut, ka mu gjënanën e djatë fuqise për e njësë. Masanet e gjithë thirën, ti pra je biri për e njësë apo jo? A ju tha, ju po thoni që unë jam. Ata thanë, pse na u dashkan hala dëshmi, se na vetën gumë pe i gojes ti. Masanet një tur me madhe unë ngrit dhe e qunë të Pilati. Dhe fillun me fajsu të i thanë, e gjetëm këtë njeri të e qërëdit komin tonë. Nuk i len njerëzit mi dhanë të atim Cezarit, dhe u thot që a i vetë është Krishti mret. Pilati e pyte të i thanë,
A jeti mreti i Judejve? Ajo përgjegjej tha: Ti po e thue. Masenej Pilati ju tha kryepërisë dhe turmave: Nuk po gjaj asnjë fajt të ky njeri. Po ata ngushin kam të i thanë: Ai po e shtin poplin të i mësu njerëzit në malë Juden, nga Galileja deri këtu. Kur Pilati ndëgjej këta, pyeti: A është ai njeri Galileas? Kur mor vesh që ai ishte në pushtetin e Herodit, ja dërgoi Herodit, i cili në ato ditë edhe ai ishte në Jeruzalem. Kur Herodi e pa Jezusin, nuk zu shumë, se pej kohësh kish qef me pa, masi kish ndëgju për të na dhe shpresoj ke me pa ndonjë mrekulli pej tij. Masenej Herodi i bani shumë pyetje, pa i su përgjegj hiq. Aty ishin edhe krypriftat e skribet që e fajsojshin e gërsisht. Atëherë Herodi bashkë me ushtarët e vetë, masi e poshtun dhe përqeshen, ja hodhi përsipër një robë zdritshme dhe ja kthej Pilatit. Po atë ditë Pilati dhe Herodi u ban miq me njëri tjetrin, se ma parë ishin kanë armiqësi. Dhe Pilati, masi thiri krypriftat, krerët dhe poplin, ju tha: Ma keni pru këtë njeri si shtis të popullit për rebelim. Dhe që, e tova para jush dhe nuk gjeta as si fajt të ky njeri për gjanat që e fajsoni. As Herodi nuk gjeti gjan, sa i na kthej prap neve, e shihni, ai nuk ka bë gjan për me pas hak deken. Pra, masi ta fshikulloj, ka me liru. Po ata thirrën të tanë zbashku të i thanë: Vraje këta e lirona Baraban. Ky kish ranë burg për një këngritje që kish ndodhur në qytet dhe për vrasje. Po Pilati dojke me liru Jezusin, ju drejtrua prap atyne. Po ata bërtitshin të i thanë: Kryqëzoje, kryqëzoje. A ju tha për të të herë: Pse, çfarë të keqe ka bërë ky njeri? Nuk gjeta kur gjë të keqe që të meritoj deken. Pranaj, masi ta fshikulloj, ka me liru. Po ata ngulshin ka me zat nalë të i kërkue që ajtë kryqëzohet, e zani tyne mi zotnante. Atëherë Pilati mur venim që mu bon ashtu që shkërkojshin ata. E liroj ata që kish ranë burg për këngritje dhe vrasje, që shkishin kërku ata, e Jezusi u lanë vullnetin e tyne. Ushtarët e qunë palat, dhe me thanë palatin e guvernatorit, dhe mlodhen gjithë trupën e ushtarëve. E veshen me një robe vizluese, dhe masi e thure një kunor me gjemba, ja qitën atimi krye. Dhe filluan me përshëndet: Te falim o mbreti i Judejve. I bishin krye me kallam, e pështyshin dhe filluan me u përull, e miran guj para ti. Masi e përqeshen, ja hoqen robën vizlueshme dhe ja veshen robën e ti. Masanej e qunë për me kryqëzu. E qunë një vend që quhet Golgot, që i përkthyën dhe më thanë vend i kafkës. I dhanë vend përzime me mirë, por ai nuk e mur. E kryqëzuar dhe robat e ti ndanë të i qitë short, për me pasë që ka mërë se cili. I shora tret kur e kryqëzuan. Pajësia e ti e i shënua me mishkrimin si për kryqit: Mreti i Judejve. Bashkë me ta kryqëzuan dhe 2 hajna, njënin nga djatha e tjetin nga majta e ti. Ata që kalojshin asajd, e shajshin të e lujt kryt e të i thanë: Hej, ti që shkatron tempullin dhe ndërton për 3 ditë, pështu e vetën thanën dhe shdryp e kryqi. Po ashtu dhe krypriftat, të e përqesh me zveti thëjshin, bashkë me skribet: I ka pështu tjerët, e vetën e vetë nuk mujti me pështu, hiq. Le të shdryp tash pe i kryqi, mreti Izraelit, që ta shohim e të besojmë. Njërën nga keqbasit që ishin varën në kryq, e shaj këtu i thanë: A nuk jeti Krishti? Pështu e vetën dhe ne. Po tjeti të je përgjegj, e qërtoj dhe i tha: Nuk tu të shpejt perenis, se ti e ketë njëjtin dënim. Na me të drejtë se po marrim ata që ka meritojmë. Për ato që kemi ban, po ky nuk ka ban kur gjan të keqe. Masenej, a i tha: Jezus, kujtohu për mu kur shkojsh në mretnin tane. A i tha: Për një me për të thamë, sot ki me kanë me mu në parajs. Ishka hora 6, dhe mirësin e madhe ranë krejt dhe unë, deri në orën 9, se dili u venit,
dhe perdja templit u qarë mes. Atëherë Jezusi të i thirë me zat nalt, tha: "O atë, në durët tua po e la frymen time." Mas i tha këta, dha shpirt. Kur kryqinci e pa se çka ndodhi, lavdoi Perënin e tha: "Vërtet ky njeri ishi drejt." Dhe gjithë njerëzit që ishin mbledh aty, kur pan atë që ndodhen, filluan me u kthy ty ra gjyksit, po të tanë ata që e ngjofshin, po ashtu dhe gratë që ishin kanë me ta qenë nga Galileja, që ndruan larg të i pa këto gjana. Dhe që, atje ndodhet një burr me emrin Jozef, antar i këshillit, i cili është njeri i mirë dhe i drejtë, i cili nuk ishte pajtu me këshillin dhe me veprimet e tyne. Ai ishte prej Arimateje, qyteti i Judejve. Ky pritke metnin e Perënisë. Ky shkoi te Pilati dhe e lypi trupin e Jezusit. Masi është lypi pej kryqi, e pështjolli me pelhur lini dhe e shtini në një vart gërmuar në shkamb, ku nuk ish hi njeri ma parë. Ish dita e përgatitjes dhe po zbarte e shtuna. Gratë që ishin kanë me ta qenë nga Galileja, shkuan mas tij. E pan varrin dhe që shu vendos trupi i tij. Si u kthyn ban gati erza e vajra me erë të mirë, dhe të shtunën pushuan që shëthet urdhnimi. Ditën e parë të javës, shumë herët nadje, ato shkuan të varri të i prun erzat që kishin ba gati, dhe gjetën gurin tregullisur larg pej varrit. Po kur hyn mrena, nuk e gjetën trupin e Zotit Jezus. Dhe ndodhi që kur ato ishin të hutuar nga kjo gjë, ja, dy burrat veshën me rroba të shndritshme, pa pritur që drun para tyne. Ato të figuam e ulen fytyrat për tokë, pa ata u thanë: "Pse po lypin gjallën midis dekunve? Ai nuk është këtu, po unë gjallë." Kujtohu në që ju foli kur ish hala në Galile, kur tha: "Biri njeriu duhet jepet në durët e njerëzve mëkatar, të kryqëzohet dhe të tretën ditë të ngjallet prap." Aty ne ju kujtuan fjalët e tij. Dhe masi u kthyn pej varri, ja u treguan gjitha këto 19 dhe gjithë të tjerëve. Ato ishin Maria Magdalena, Joana, Maria nana Jakobit, bashkë me to ishin edhe gratë e tjera që ju theshin to gjana apostujve. Për këto fjalë ju duken atyne si të pavërteta dhe nuk i besuan gratë. Pra, sa po të rru, atë ditë, të parën ditë javës, kur dyrt, ku ishin dishepujt ishin të mbylluna, nga frika judejve, erdhi Jezusi netin mes tyne dhe tha: "Paqja me ju." Si tha këta, u tregoi duart dhe brit. Atë nxënësit kur e pan Zotin u gëzuan, po thamaj, një nga 12 i quajtur Binaku nuk ish me ta kur erdhi Jezusi. Dishepujt tjerë i theshin: "Kemi pas Zotin." Por ai u tha: "Nëse nuk shohën duart e tij shenjën e goshtave, ta qes gishtin shenjën e goshtave, dhe ta qes dorën brit e tij, nuk kam me besu." Mas 8 ditëve, nxënësit i ishin prapë në shtëpi. Me ta ishte edhe Thomaj. Kur dyert ishin mbylluna, erdhi Jezusi netin mes tyne dhe tha: "Paqja me ju." Mase ne i tha Thomajt: "Që të gishtin këtu, dhe këshyri duart e mia, bjere dorën dhe që të nbrin time, dhe mos u bën njëri që nuk beson, por ki besim." Thomaj u përgjegj dhe i tha: "Zoti im dhe Perënia im." Jezusi tha: "Ti ke besu se m'ke pa, po lum ata që edhe pse nuk më kanë pa, kanë besu." Masanet 19 dishepujt shkuan në Galile, në marin ku i kish porosit Jezusi. Kur e pan, e adhërun, edhe pse disa avun dëshim. Jezusi ju afru dhe u foli. Tu i thanë: "Mua më është dhanë çdo pushtet në qiell e midhe. Shkoni pra dhe i mësoni të gjitha komet, tu i pagzu në emrin Tatit, të Birit dhe të Frymës Shejt. Dhe ti mësoni që ti majnë të gjitha ato që ju kam udhëzu. Ja, unë jam me ju në çdo kohë, deri në marim të botës. Po ju keni me marrë fuqi kur mi ju do të vijë Fryma e Shejt. Dhe keni me kanë dëshmitarët e mi
si në Jeruzalem, ashtu dhe në gjithë Judenë e Samarin dhe deri në fund të dheut. Si I tha këto, kur ata po shikojshin, ai u ngrit nalt dhe një re ja u zhduku prej syve. Në kohën që kishin ngul syt në qiell, kur ai po largohej, ja afër tyne po rrishin dy burra me rroba të bardha. O burrat Galiles, than ata, pse rini tu I veshtur në qiell? Ky Jezus, që unë gjithë nalë në qiell, larg pe jush, ka me ardha ashtu që shepat, ty u largu në qiell. Se ka që deshi Perëndia botën, sa që I dha birin e Betlemun që kushdo që beson ta, s'ka me hup, po ka me gëzu jetën amshume. Se Perëndia nuk e dërgoi birin në botë për me gjyku botën, po që bota të pështon nëpërmjet tij.